Një pyetje. E that pak më përpara kur ju pyet edhe për institucionet e riedukimit, pse nuk krijojnë institucionet e tilla? Edhe është pikërisht ajo që that ju që duke hyrë brenda një burgu, sigurisht mund të bëhen pjesë edhe të grupeve kriminale apo të lidhen me eksponentë, të marrin atë llojin e trajnimit të gabuar. Fakti që do të jetë në fundjavë, të jetë mund të dikoj. Se më doni se fundjavë do keni kur. Jo, po mendoj diçka tjetër, duke qenë se do jetë në fundjavë do dalin sërish në jashtë burgut, do mund të krijojnë edhe lidhje apo mund të ndihmojnë ata që janë të burgosur. Është një lloj opsioni. Dhe a mund të paraqitohen këta fëmijë, të cilët fundjavën e kalojnë në burg, edhe nga në të premte janë me të tjerët. Edhe një paktin social. Pra kjo është një papjekuri, bendimi im, është një papjekuri për ata të cilët e kanë menduar këtë, ose e kanë kopjuar. Çfarë bën këta tek kjo te shumica e ligjeve në Shqipëri? Marrin një shtetë diçka, e bëjnë këtu përkthim, e sjedhin e bëjnë pesë. E kupton? Kopi, përkthim, pesë. Siç morën kodin penal rumun, e përkthyen dhe na rroft 29 vjet. Edhe gjykatësi tani, që ai do t'japi drejtësi, ne kanë ai rast, ku çfarë drejtësi t'ia bëu këtu kur ligjvënë se nuk më le hapësirë, më kupton? Se nuk do futet magjistrat në burg për shkak se duhet të ndihmoj një person, e kupton? Se nuk është do të thon korrupsion diçka. Të vendit, po, mentaliteti. Për shembull, marrëdhëniet njerëzore. Vendos në një dispozit ligjvënësi një paragraf ose dy paragrafe. Ato duan interpretim. Por kur ty ligjvënësi nuk ta ke interpretuar, gjykata e lartë nuk e ka interpretuar, ty ta sjellin copy paste dhe nuk përputhet me realitetin, me shoqërinë tonë. Nuk mund të aplikohet dot, edhe kjo mendoj se duhet të rrit rrezikshmërinë e krimeve apo bashkëpunimet e të rive me ata të cilët janë brenda. Rrit bashkëpunimet kjo. Kjo po bëhet që futesh dil. Dhe ti nuk ke një kontroll që kush me kë ai që është brenda. Se merr informacione, mund të fusësh dhe informacione nga jashtë brenda dhe anasjellta. Gjithçka, jo, informacionet futen se s'ke nuk e ndalon dot informacion. Puna është Bësh informatori drejt për drejt. Ata ndjekin kush e di tani. Ata edhe na ndjekin. Janë orë kanë filluar shkollën në 7. Po është ne të jemi realist, duhet të themi këtë gjë. Zotri, je ministër, po propozon një projekt ligj. Duhet të jesh serioz kur e propozon. Çfarë do të thotë? Ti këto 4 mitër, ku i ke vendosur? Ai i ke vendosur në një institucion për kaos? Po. Këta 4 mitër i ke përfshir, njëri ka bërë aksident, ka bërë vrasje, ky me drogë. Jan në të një qeli, po jam në një qeli, mbaroj muhabeti, e ke humbur betejë, nuk ke ç'a të bësh.